Tani un jam shumë përgëzelur. Tani un kam qejf të më vi nga mbrapa. Tani ai kuptoi. Po flasim për çështje, po flasim për çështje ditësh, nuk është që ti kishe 2 muaj me Kristin që ti e ke përjetuar vet, besoj. Un si njëri që jam shumë afrushme, shumë e dashur, kam nevojë shumë që të kemi njëri pranë, domethënë të diskutoj, të bëj disa biseda që ndoshta edhe me të tjerët nuk nuk i flisja dot, për shembull. Dhe atë gjë e gjeta shumë me Kristin. Domethënë, sado që ishim të kundërt me njëri tjetrin, prap kuptoheshim. Domethënë, unë i tregoja për jetën time, ai për disa gjëra që nuk i ka diskutuar me njëri tjetër. Edhe gjetëm deri diku njëri tjetrin, por që besoj do ishte më e mira që e gjitha ajo njëje e bukur të vazhdonte ashtu siç nisi.